E pa atër më stuni, që kom lujt keq ose i kom ofenduar ti. Po, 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 Ajo që po du me thonet, për mu edhe se kuptat konceptin e Big Brother. Sepse je orë këtu, me qitë vetën i ashtë mirë. Do me thonë, nuk jene 100%. Ti tutësh me lujtë të, se del kesh të publikë. Jo, unë vesh tutë, da më sëpunë. Edhe njëm prince, edhe kam dy fmi, po unë e lujtë, se unë e gjikë shëm. Mos për të thuj vetët, jo mu. Ti shkrebzën këtu aty po të vesh. E ke kshir Big Brother, edhe s'den ku je. Bash pse kum kshir. Ti s'den ku je orë. Bash pse kum kshir. S'den ku je orë. Bash pse kum kshir. S'den ku je orë. Kretë për shkata. Për fund. E për shfar mesajë ti ki më njohë, taj. S'den ku je orë. Po ne ma ti mu mesajën të jam, po ti s'den ku je orë. Për shta për thamë, zero. S'ke lu hiqë. Qaj bjën kjo zero? Zero. Del me ftyrë që shë hiqë, ashtë. Po që ashtu, po kam qep. Që ashtu ki qep të del jashtë. Se me dal jashtë. Kur që të publiku dal? Gëm ma me qëto del jashtë, del jashtë. Oj, Monik, gëm një shta. Tre fjali i kiti, del jashtë, si të lujtë, zero. Oj, Monik. Edhe që mesajë jëtë, qka?